Në kuadër të ditës europiane të gjuhëve të huaja, ambasada italiane ka zhvilluar një seminar me mësuesit e gjuhës italiane para ditën e së mërkurës në ambientet e shkollës 28 nëntori. Ky seminar është bazuar në përkthimin dhe strategjitë mësimdhënies të kësaj gjuhe, duke zhvilluar kështu një kurs kualifikimi për mësuesit që zotërojnë këtë gjuhë. Drejtoresha e kooperimit në ambasadën italiane, Lucia Ciucciarelli, shpreh se qëllimi i kësaj pune është të ofrojë mësuesve mundësi për të ngritur profesionalizmin e tyre në mësimdhënien e gjuhës italiane. Il tema di oggi non è solo oggetto della Tema e sotme do të ketë pjesën e parë që do të jetë e përgjithshme, pra do të flitet për teorinë dhe do të jetë për të gjithë bashkë njësoj, ndërsa në mbasdite do kemi të reja sepse do të ju kemi dhënë, kemi përgatitur materiale që mësuesët do të punojnë në mënyrë individuale duke bërë ushtrime dhe do të jetë në grupe. Dhe zonja thot që është shumë e lumtur që ka mundësi t'ju ofroj këtë gjë të re mësuesve shqiptar për të ngritur profesionalizmin e tyre në mënyrë që t'jenë më të saktë dhe më të aftë për mësimdhënien e gjuhës italiane në shkollat shqiptare. Në Shqipëri do të vazhdoj gjithë tetorin dhe me këtë rast kemi ftuar që të mbaj konferencat paradite dhe të bëj laboratore mbasdite profesor Brunin që është një kandidat i Premio Nobel. Shpresojmë që me këto aktivitete të japim një ngjyrë të re mësimdhënies së gjuhës italiane, që është gjuha e fqinjve tuaj dhe që të kemi mundësi që të shkëmbejmë, të kemi dhe shkëmbime të tjera edhe kulturore, jo vetëm të gjuhës. Ambasada italiane po bashkëpunon me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, duke bërë të mundur seminar për çdo muaj. Ky kurs kualifikimi është vendosur këtë javë në veriun e Shqipërisë, në qytetin e Shkodrës, më pas do të vijojë në qytetin e Vlorës. Italishtja është gjuha e tretë e folur në mbar botën dhe gjimnazi 28 nëntori është zgjedhur pikërisht, pasi në këtë shkollë studiohet më së shumti me një program të gjuhës italiane.